Është zbardhur dëshmia e Franz Gurrajt, djalit të shtetasës Violeta Gurraj, e cila u gjetë e vrarë në banesën e saj në fshatin Bajs të Malstisë së Madhe. Djali i viktimës bën të ditur se nuk është ai personi i cili i ka telefonuar policisë lidhur me ngjarjen e rëndë. Franz Gurraj momentalisht është një prej të dyshuarve të kësaj vrasjeje, por ka hedhur poshtë çdo dyshim të tillë. Ai ka deklaruar se më datë 4 shkurt të vitit 2020, ka dalë nga paraburgimi ku ndodhej në burgun e Tiranës prej më shumë se një muaj si i dyshuar për lëndë narkotika. Gjykata e Tiranës i ka dhënë masën e sigurisë arrest shtëpie, duke bërë që mbrëmjen e 4 shkurtit ta kalojë në Tiranë. Një ditë më pas, më 5 shkurt, Franci është shoqëruar nga policia deri te shtëpia e gjyshërve, njerëzit e pabajt në Bajs të Malësisë së Madhe, duke e bërë aty arrestin shtëpiak në pamundësi për të qëndruar në Tiranë. Franc Gurraj ka qenë brenda banesës kur mbrëmjen e së dielës të javës së kaluar, më 7 shkurt, një komshi ka shkuar te familja Gurraj duke i thënë se te shtëpia e Violeta Gurraj ndodhet policia. Më pas, efektivët kanë shkuar te banesa ku ndodhej Franc Gurraj dhe xhaxha i tij, duke i kërkuar që dikush nga ata të jetë prezent bashkë me policinë në momentin kur do futeshin brenda për të parë se çfarë kishte ndodhur. Edhe pse Franc Gurraj ndodhi me masën arrest shtëpie, policia i ka kërkuar që të jetë prezent. Në momentin që kanë shkuar te banesa, ka qenë djali i viktimës që sërish me dakordsinë e policisë ka hapur me forcë derën e mbyllur. Efektivët janë futur brenda dhe kanë konstatuar trupin e pajet të 47 vjeçares. Fillimisht është menduar se mund të jetë një vetvrasje duke qenë se ka dyshime se Violeta Gurraj ka tentuar edhe herë të tjera të vetvritej, por për grupin hetimor ka rezultuar se mund të jetë një vrasje, për shkak të shenjave të dhunës në fytyrë dhe prerjes me thikë në fytin e viktimës. Kanë qenë të afërmit e 47 vjeçares që kanë lajmëruar policinë dhe jo djali i saj, sepse siç ka dëshmuar vetë që në moshë të vogël, as ai dhe as dy motrat e tij nuk kanë pasur komunikim me nënën e tyre. Kjo për faktin se sipas dëshmisë së djalit të saj, të dhënë pas ngjarjes së rëndë, nuk ka qenë në gjendje që të kujdeset për ta dhe se ka pasur gjithmonë probleme të shëndetit mendor. Për policinë, Franc Gurraj është një nga të dyshuarit, por deri më tani nuk ka një urdhër arresti për ta lidhur me këtë ngjarje. Violeta Gurraj për vite me radhë ka kërkuar që t'i kishte ajo fëmijët e saj, por nuk ja ka arritur, gjë e cila e ka vështirësuar gjendjen e saj psikologjike. Për shkak se nuk ka mundur që t'i rrisë fëmijët e saj, disa herë ka pasur konflikte me ish-kunatin dhe madje është proceduar penalisht para disa vitesh.